Уште туда е Шипри, се види ни мене че да наредете, пара шехон се Шипри ешни ште унита лаик демократик, ку джита фети ант бара барта пара диджит. Që do thotë, në një dhjeti kushtetutë specifikon se Republika e Shqipërisë nuk ka një fe zyrtare, shteti është laik dhe garanton lirinë e ndërgjegjes dhe të besimit fetar, shteti një barazinë e bashkësive fetare dhe krijon marrëdhënie të bashkëpunimit me to, dhe bashkësitë fetare janë të pavarura nga shteti dhe rregullohen sipas statuteve të tyre. Shteti një vetëm ato bashkësi fetare të cilat kanë një marrëveshje me të. Në këto parime, pra nëse do të bazohet në këto parime, krimi një shteti autonom për një grup fetar do të binte në kundërshtim me unitarizmin dhe laiksinë e shtetit shqiptar. Kushtetuta nuk parashikon mundësinë ndarjes territoriale apo krimi të entiteteve autonome apo grupeve fetare të tjera. Gjithashtu, Shqipëria ka nënshkruar dhe ratifikuar marrëveshje ndërkombëtare që garantojnë barazinë dhe të drejtat e njerëzit, përfshirë të drejtën për liri fetare, por gjithashtu respektojnë dhe integritetin territorial të shteteve. Pra nga ana ligjore, krijimi një shteti bektashi brenda kufive të Shqipërisë është i papajtueshëm me kushtetutën dhe me parimet e së drejtës ndërkombëtare. Kështu, kushtetuta e Shqipërisë dhe sistemi unitar i saj. Kushtetuta e Shqipërisë tekson qartë se shteti shqiptar është njësi unike dhe nuk lejon ndarjen administrative që bazohet në përkatësi